squadra? A slibete je Kosovo, stuka čena će ne. Po kurkem dit ka podojem, kurkem dit me poru, kurkem dit me avštjegu, mižve, mos haroni, kan qenë në anën to, kan qenë tema ma të rona se vjo. Po duhet me dit me avštjegu, duhet me i pash fakte, ato fakte po i preshen, me në arpi komisionit, me të reguve, si është e vërteta. Rrugën, kemi përgatit marveshën me bëhem, kryhet një herësh, jo shlota shlota, po kryhet një herësh, do tjetë kërë atë jetë gjatë vitit që vjenë, ka me u kry. Po ashtu, me pare të bugjetit qa herë, jo me këto të bëhesh, shkon autorruga për Gjakovë, jo si dhe i tashtë, keni me u vjen me Gjakovë për 10 minuta, të ka shka me kohë. Vizionin arritë së për ndryshim, me të cilin qytetarët e komunës të cilët me projektet e tyre konkrete do të gjenerojnë të hyra buxhetore dhe venda të lira të punësimit. Do të bëhet ristrukturimi i kompanisë boksitet e Kosovës si pas ligjeve në fuqi dhe vazhdimi i shfrytëzimit të boksitit në zonën e vendpurimit. Dhe të bërë identifikimi i zonave potenciale për hapin e një mjerët e mërgeljes e cila është lëndë parë për përfitimin e qimentës. Dhe do të promovohet mundësia ndërtimit e një fabrike si pas standardeve europiane duke patë për bazë në brojtjen cilësore të midisit. Promovimi i bukurive natyrore turistrike pranë ujvareve të Virushës. Dhe të bëjmë heqjen e të gjitha taksave komunale për një periudhë 4 vjeçare për të gjitha bizneset e reja që punësojnë të paktën 3. Me qeverisin time 4 vjeçare do të investojnë rreth 1 milion euro në sektorin e bujqësisë. Dhe të bëjmë një analizë thellë dhe gjithë përfshirë se planeve strategjike urbane e regulative me ekspertë vendorë dhe ndërkombëtarë.